kam shpinë atje, nuk ka nga të hyj. Vidhuj ambulanza, unë jam moshatar, pensionist. Nga do hyj ambulanza të marri të mua në spital? Nga do marri? Jeni ankuar diku për këtë që po. Kemi vajtur dhe në bashki, kemi bërë dhe kërkesë në bashki. Nuk kam marrë përgjigje akoma, vajtë po marrë përgjigjen, ajo zonja ande më thoshe i ka ndena i burri. A i burri më thoshe ma i ka ndena. Jemi 35 shtëpi këtu dhe kërkojnë që na i zënë rrugën që është rrugë 100 vjeçare. Pra ndaj i kërkojmë shtetit që të na hapi rrugë për të kaluar se jemi të sëmur, të kaloj ambulanca, të kaloj zjarfiksja. Të hapi rrugën ta me matije, ku i takon? Si që ka marrë pronën time, të hapet rruga. Ku i takon? Këto kërkojnë nga shteti dhe lehen e ndërtimit, ma nëzitoj se po vuaj. Kemi një jetë të tërë që jetojmë tu. Kjo rrugë që në e zënë sot nuk është hapur me dashën tonë, e ka hapur ferma. Kur kemi marrë tokat e kemi marrë me rrugë. Kurse sot, ngrihet e na vinë autostrada, na i blokon. Po të blokojmë një rrugës, që mund bëj shteti sot?